shkon dhe mirë. Nuk di se kush është baba. Vrima apo vrima? Ha, pyete Edisën ça the. Bastarde i the. Se ndoshta ta jep një mendim sinqert. Një person që nuk njeh kush është baba. Vrima ti kujdes vrimat e tua. Vajzë ordinere. Kujdes vrimat e tua. Asa nuk ka nevojë të thosh kujdes jo, jo. vrimat. Bastard do me thonë, nuk di se kush është baba jot. Bastarde. A e di kush është baba jot me se të bastarde. Bastarde i thu një femne. Kujdes me trapat, se sa me vrim. Sa mirë e keme gosë po të ta Shqipëria. Vrima në shqip do të thotë ignorante Si nuk vajzë, të vjen turp, s'ke pikë edukate nuk e. I thua asaj kujdes vrimat, ruaj vrimat tua, më ordinere. Ordinere, ordinere, ordinere. Po kuptoj ju që je Rogerta ti je identik ai te gjinia femërore. O vajzë ordinere. Edhe gënje thot i thash kujdes vrimat mur. Ordinere, kë po gënjemi gjithë njerëz këtu. Pyete shoqen tate ça sheh, vrimat apo vrimat mur? Pyete se e ken gjithë. O ignorante, kujdes vrimat i the. O kunata kujdes vrimat. Ruaj vrimat e tua mos shaf ai tjetër. Ignorante vajzë. S'ke pikë turpi nuk e. Pikën e turpi nuk e ke. Ku je rrit, me rrugë je rrit. Ku je rrit në rrugë, je rrit. Ku je rrit në rrugë, po.